Arjola Demiri dhe më përdhën për ndjekësit që kritikuan lëvizjet e saj provokuese në Kishë. Në videon e Arjola Demiri duke kërcyer në ambientin e një kishe me lëvizje provokuese ka vendosur ato në shënjesën e përdorueseve të rrjeteve sociale. Të shumtë ishin ata që dënuan veprimin e aktores, e cila së fundi ka bërë një reagim poshtë postimit në fjalë. Për të gjithë këto moralisa që bën këto, e sidomos këta që shohin veprimet e mia me lupë e i zmadhojnë e i bëjnë Allahu na ruaj. Veprimet e veta nuk i shohin se nuk u del koha. Pikërisht për këtë kishë u mbajt aktiviteti i përvitshëm Albanian Roads, ku festuan, kënduan e kërcyen rreth 300 të ftuar të gjithë shqiptarë. Tani, unë pse mos të kërceja? Apo vetëm unë jo, se unë zbën, po ik një ore shiti punën të juaja, se na keni knoq fare me këto morale, që zdiku i blini e sa ju kushtojnë kilogrami, se i shis një shtend, a kështu i blini shumë lirë. Shkruan ajo ndër të tjera, me sa duket, Arjola Demiri ka qenë shumë nervikosur në komentet e fansave të saj.